Jo, ky është koalicioni i cili e dhe organizim politik i cili ka me e, fillu e, në aspektin e organizimit strukturor në basë në në shkurtit, do të kryohet një angazhim i ri, një, një e, subjekt i ri politik besoj, edhe që ka me qenë projekti cili ka me, kemi me alon të rashëgimi i vendit tonë. A një pajtu, a një morë vërë, dhe thonë një do kërdu për numrat e deputetve so prej cilës parti kanë me kontë? Koalicioni është i ndërtum në atë mënyrë që nuk jenë të ndarë hiset me numra. hiset e, apo pjesmarja ka me qenë në bazë të figurave të latë e vinë, propozohen edhe e, e miratohen nga antarë koalicionit, e koalicionit edhe nuk ka me pas asë një lojt problematike rrëth qështjes e numrave apo vendeve apo çka do të thotë ajo për shkak është një koalicion i vullnetshëm, koalicion i cili madje as me OKR-n as me pd nuk kemi vendosur as në nënshkrim të koalicionit për shkak që është një koalicion mbi kauzën që bëhet dhe jo mbi ndarjet të hizeve apo pasoreve të çeverisë. Kështu që kjo është çështje e cila nuk ka më pas as një komplikim rreth e pozicionimeve apo është thjesht vlerësimi ka marrë për figurat që vinë në rëndësinë e tyre, e, ndikimin e tyre, këto kanë mëshin kriteret të lat do të, të vendosin kush tjetë në listë edhe pozicionimin në, në e numrave që është do t'jë. Ka jo që për është një në teren, a presni që keni me kalu, do me thonë progun edhe keni me qenë në pjese kuvendit, pas gjithet në në shkurtit? unë nuk ka një projekt politik që kom besu ma shumë se sot e këj projekt. E, e, për mund ka shumë rëndësi ka uza e, dhe mendoj që vendit i është ofru di shumë ma ndryshë se sot që ka në qenë angazhimet politike dhe rritash. E, I është ofru dhe po i ofruhet një organizim politik ku e, e qështjet kryesore apo ata që i ka mungus kënës politike e në qështjet parimore, janë qështjet morale, dhe çështjet profesionale. ë Fillimi i këtij projekti politik, unë mendoj që i ka arrit ë ato ambicie të fillestare të ona, tash neve na duhet shumë punë, shumë angazhim në terren për me e, i tregu popullit që e, neve kemi këtë çështje shumë seriozisht, e kemi duke u bazuar edhe duke kërkuar që këto çështje të jenë pjesë kauzale të tona, dhe nuk e kemi për çështje tjera, interesa tjera çfarë do të qofshin ato. Pastaj populli e, dhe qytetarët dinë shumë mirë me vlerësu angazhimin edhe punën e secilit. Në diçka që ka shumë e mirë në këtë zgjedhje është se qytetarët kanë shumë më po secilën çeverisje, secilën angazhim edhe të deputetëve, edhe të kujtdoqoftë dhe për herë të parë në menoj në historinë e, e kuvendit do të jemi në një, një palë po zgjedhje ku qytetarët do të vendosin më shumë për çeverisin që kanë bosur sa për premtimet që bëjnë. Mm. Sepse në politik fatkeqësisht nuk ka përfunduar besueshmëria në premtimet që japin subjektet politike për shkak të dështimit të arritjeve të atyre premtimeve. Kështu që mendoj që kjo është një një faktor shumë i mirë na gjatë kësaj periudhës kemi dëshmuar që ato të cilën kemi kërku e, para shtetarëve si deputet kemi qëndruar edhe në kuvent, pa marrë parasysh si çfarë do lloj presioni, çfarë do lloj iniciative që ka ardhur. Në këtë pikë mendoj që jemi dëshmuar që nuk të hismin në asnjë mënyrë dhe qëndrojmë deri në fund. E, për çështje të tjera e, ekonomike, shëndetore, gjitha këto un pres pak me na besues se s'na kanë provu. Dhe un jam shumë i, i, i pajtimit që po njerëz qytetar duhet me të besuam asë e, që e provojnë atë produktin nëse angazhimin tonë që te, te ke dhonë, por që e, njënën prej, po e them, qështjeve kryesur, apo asojna që ka, na jemi shumë të pranu në gjithë dëlloj diskutimi që e kemi me shqytarët, është qështja e ndrojtjes e kauzës e familjes, po e të regojnë një rasë që e kisha para 2-3 dite këtu të, të, të kalu afrësheshit, e tri gratë u kalu than atë që na votuan na tradhtove e ke kërku votën Hajvali edhe u ju afrova tha, thash çka ju kum tradhtu edhe për çka më keni votu ja tha të kena votu tha tash u largove prej vetvendosjes tash am keni votu që me u mundsu që me u martu burrat me burra e gratë me gra tha, ja, ja, tha jo jo ja, ata jo Po thash, njëra prej aty në grave, thotë valla, tha ky, tha për çata është largu edhe e, ta tha ku më mbështet. Të tjerë tha nëse është largu për çata, tha kam pas edhe mbështetjen tonë, kështu që po do të them kë mbetet një e që na dhomi me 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 ju tregu shtetarë, me ju tregu njerëzve arsyet e, për të cilat jemi këtu dhe kemi marrë këtu vendime me me, me hestutje, për shkak të interes edhe më i madh sa joni politikanëve është i qytetarëve me rujt familjet mos me ndodh ajo që, që provot lejohet të ndodh, që në mëngjes fëmia ose djali të në shkollë, kur të kthehet thot bab e, po du me shku me ndrrugjinin më bë vaj se un çfarë po nijem sot. Edhe ti më qeni detyruar me shku edhe me ja pranuat kërkesë për shkak që e ka të lejuar me ligj. Këtë ligj e ka sjellë qeveria e, e Kosovës para 3 muajsh në kuvent. Fatmirësisht kemi arritë me ndalë, nuk ka kalu, qështë ka kalu asë ligji për e, fertilizim edhe, edhe kodi civil, mirë po që e, këto duhemi me abut kjartë qëtetare me kuptu, përshka që naturishtë nuk është që kështë qëtetare i, përci, i përcjelin kretë aktivitetet politike edhe angazhimet për me ditë se cilën temë në detaje. E, fushata është për këto qëllime, këto arsujë që me i shpjegu njerëzve që ka edhe cila ka me qenë kauza e, e jonë.